Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar. Paqja Allahu e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin Ton Muhammedin alayhis salam. Rregullat e gusulit. Gusuli është larja e tërë trupit me ujë të pastër sipas një forme të caktuar, e cila përmban kushte dhe shtylla. Gusuli mund të jetë detyrë si gusuli i cili merret kur je junub ose kur gruaja është pastruar nga periodat dhe lahonia ka raste kur gusuli është i pëlqyeshëm, si në rastin kur merr gusul për dy bajramet. Gusuli ka disa rregulla. Të largohesh nga shikimi i njerëzve dhe të lahesh në një vend ku je i mbuluar. Transmetohet nga Ja'la se i dërguar i Allahut lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, pa një burrë që po laj në një vend të hapur dhe pa e mbuluar veten me ndonjë rrobë. Profeti lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, hipi në mimber, falënderoi dhe lavdëroi Allahun, pastaj tha: Allahu i madhëruar është i turpshëm, mbuluesi të metave, e do turpin dhe mbulesën. Nëse ndonjë prej jush lahet, lë të mbulohet. Prej rregullave të gusulit është kursimi i ujit kur lahesh. Profeti, lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, ka thënë: do të ketë prej umetit tim persona që e të projnë në pastrim dhe në lutje. Të gjithë dietarët janë të një mendimi, se nuk lejo të primi në përdurimin e ujtë gjatë larjes, qoftë edhe në brek të detit. Prej regullave të gusulit, është të filosh gusulin me mare në abdesit, dhe të kujdesesh që ujtë të arri në të gjithë trupin, në shdo vënd sa të mundesh. A ishja në në besimtarve, Allah u qoftë i knashu me të thotë, I dërguar i Allahut, kur lahi për gusullin, lante fillimisht duart, pastaj mërë të abdes, pastaj fuste gishtat e ti në mes të flokove, deri sa uj të arin të lëkurën, e vërplon të këtë treher larën e kokës, duke hedhur uj në bikokë dhe më pas lante tërë të trupin e ti.